Për arsye të tjera, se ne u sqaru në mënyrën tonë. Tani, mua më lind të drejta që me e pa këtë djalin, që ndoshta mbas Big Brother të kemi një gjë, me e pa ky këtu brenda mua, po më shfrytëzon, ose po lun me mua, apo jo. Po në qoftë se ti ja don të mirën këtij, ja don të mirën, se nga një anja don. Jena realista. Ja don të mirën, pse e lejon që ky me dalë në syt e disa banorëve, me dalë ai budalla i shfrytëzuar? Ku e Pse e din- lejon? Po ku e Jo, di ku e unë din? që këti Unë po i ta them. konvenon? Ku e di unë që këti i konvenon? Nuk i konvenon. E Kjo di gjë ti? nuk i konvenon, se ti konvenote, nuk do reagohet ashtu mram, për shembull, kur i tha. Po që u çu dhe i tha, o, më plasi, më, e di vetë çfarë punë të mia. Pra, nuk do përgjigje me më plasi. Po tani, e di çfarë Do pëlqen bëhet një gjë rolin që tjetër? jam budallun, apo Super, po e di çfarë vazhdoni. pëlqen një gjë tjetër? Edhe? Një gjë tjetër që nuk pëlqen. Ti vjen ulesh këtu, ne jemi të dy përballë dhe ti më drejton të gjithë pyetjet mu. Po sepse ti je ty lëviz fijet, jo ky, ti ishte për te. Unë s'po bëj asnjë gjë. Oj, oj, ti ishte mas ta bën budall, ti ishte për te. Ti ishte për te, unë s'do isha hiç këtu, ti ishte për te. Në ç'kuptim s'do isha këtu? S'do isha këtu sepse ky do ishte bashkë më i lumtur këtu më. Për shumë arsye. Dhe Po s'kisha ndoshta- vendin këtu mes jush. Unë normal ve me u fol, po s'do kisha vend sepse ky nuk do ta kishte hek, siç nuk të hek dorën nga shpatulla, nuk do të ishte as nga prehri, nuk do të ishte as nga buzët e tija. Dakor? Dhe unë s'do kisha vend, sepse është diçka, unë s'kam marrë një Luiz, po, kështu se s'jam vëzhgues. Gimbo, Unë s'do unë kisha edhe vend këtu. Por përderisa kjo s'ka null, unë ti drejtoj pyetje ty. Ky i dha përgjigjet e veta, i ka dhënë me fakte. Ti si ke dhënë as me fakte, as me fjalë. Ky i ka dhënë me fakte, i ka dhënë edhe me fjalë. Është unë e shoh, ky ka sedër, është godat djalë me sedër, a kupton? Po, nuk- Dhe nuk e ka turp, se nuk ka turp me shpreh dashnin. Po ka shumë turp me shpreh të unë, se tek e fundi kush jam unë. Unë tregu ky mu ndjenja. Ama unë e kam kuptuar që ky ka ndjenja. Dhe është krenar dhe nuk nalet para asnjë gjaje. Dhe e tha edhe Greta që i ka ardhë dhe letër nga motra, që i ka thënë, vazhdoj rrugën i vetëm, a fitoj vetëm, a diçka tjetër. Dhe ja ku është. Kështu që ky e ka tregu veten. Prandaj nuk kam pyetje për te. Qa pata me fol me te i fol aty sipër. Dhe i thash, ata të mia, që i thash unë, të respektoj ty, një që ke për te, dhe për sa kohë ti e ke afër te, harroj ti që nga goja jeme, del një ngacmim qoftë edhe kaq për te, sepse që s'ke ty. Se e di se, ja shpjegova, se si ja opinioni jashtë, dhe thojnë ti si pak të pse e lene, ti fol Luizi ashtu, dhe ama se normale. Dhe nuk e bëj. Sepse e di që i ke një të sinqerta. Ama unë e shoh si lojtare, këtë mos e harroj kur i thash. Nuk e shoh as si dashura jote, as si gruaja ndoshta nëse jote, e shoh si lojtare. Për lojtare, unë do të them ata të mia aty. Jo për Super, unë s'jam e për dashur ty. as kujt të Ora? brenda. S'jam e dashur as kujt të brenda. Unë e shoh, thash. Po, okay. Jo, se je. Tani, unë du me të blloku, dhe do të bllokoj. Dhe jam të bëhet copash me të blloku. Nga po më bllokon nga kjo Ana Gimbos. Jo, Po, unë do të gjej mënyrë bllokoj. tjetër. Po jo, ma jo, s'ka lidhje kjo. Unë jam këtu për me ju thonë, jepni, ti ma, jo ti, jo ma lloj të përgjigje. E vetëm gjë që s'kuptoj është pse nuk e kanë tonë të përgjigje, pse nuk e di. Se kjo është Ti pret që marr ton, si që erdha unë për me e marrë këtë përgjigje nga ju. Pse nuk ti nuk e del këtu sepse thash edhe herë, nëse ja don të mirën ti, del e thuje. Sepse i Mu do që nuk shumë më ka budalla pyet- në sy të Ti ke tjerë. ardhur më ke pyet pse kjo marrëdhënie jote nuk po bëhet as kështu, as ashtu. Po. Tani, ndërsa të tjerët viten thonë ti ke pëlqim për Gimbon apo po luam me Gimbon? Ja, pas sash, a kanë mënyrat e veta ata. Okej, super. Po, jo, Kjo ma se- është unë si Selin, unë si Selin dhe Mateos dhe Brikenës, kur kanë bërë atë histori, kam thënë që ca gjëra unë ndoshta e kam super të gabuara edhe ndoshta unë jam njeriu më jo inteligent dhe më me zero logjik këtu brenda. Kam thënë se ca gjëra që nga emri private, personale, marrëdhënia ime private, marrëdhënia ime personale, më përket mua. Ti si Luiz mund të dish sa dua unë ti të dish. Dhe këto njerëz këtu brenda din ai sa kam dashur unë me nda. Gimbo e ka nda çik më shumë me 2-3 individ. Ndërsa unë si Selin Me 2-3 kanë. Me Malin edhe kush tjetër ma tha, se mbaj mend Mateo, nuk e di se kush ma ka thënë Jo, tjetër. jo, unë veç Malit e më ka. Nëse e ka nda me Malin. Se Mali nuk është një individ që e ma për vete, shko dhe ja thot gjithë shtëpisë çon si ka E di kjo. kur quhet private kjo. Kur ti ke një lidhje jashtë.